Partia Demokratike mbështet pa asnjë rezervë hetimin nga SPAK të ndërtimeve me paratë e pista të krimit dhe të korrupsionit në hallkat kryesore të qeverisjes. Ndiq paran është skema më e mirë për të demontuar paratë e pista me të cilën financohen ndërtimet, politika, blerja e votës e shumë shërbime të tjera që tashmë janë në dispozicion të qeverisë Rama. Ndaj, vetting në politikë dhe miratimi i një pakete agresive kundër krimit dhe korrupsionit të politikanëve të lartë, dënimi i tyre për korrupsion, sekuestrimi i pasurive, është domosdoshmëri jetike për zhvillimin e vendit. Zbardhja dhe çuarja para përgjegjësisë e ideatorëve dhe zbatuesve të skemave të pastrimit të parave është një shërbim i madh që i bëhet qytetarëve shqiptarë.